Ata kime punu 22 vjet, kime punu pa pare me kosit oborrin, kompenzim, se ti pare s'kime dhonë. Kime kosit oborr, kime mjell speca, kime pastru oborrin, kime fshin, kime la shpinë mrena jashtë me gru e me fmi e me. Surprizë një atja, tho, surprizë një ta kom pru bakshish. Tash ti ja mu do më mshti shpyrtin tem, njerëz të mija kompenzim, me ta fshi oborrin në të 22 vjeta, 78 i kam, so po ta mërë me mërë nuni, që E ki djemt Një që di që para se më kry kontrata. Djemt e tua, i ki djemt? Djem më shtin hipotekën, a? Nuk është hipotekë, baca Bib, të mija vetë janë të punu. Ko me kosit në oborr, baca Bib, për që të BMW, unë e kam punu ton jetën, Djem mlejmën. ton, që sa vjet jam në Zvicër, e ka 35 vjet se jam në Zvicër unë. Ani, bënja. Që ton jetën jam të punu për me bo i BMW me ta gëzu që shpirt. Ti s'kemi po kërë, baca Bib, një herë një javë kemi kosit që aty kemi hime e fshi mrena jashtë qatë A bën shpirt. me angazhu gruën edhe fëmijën me ta zbrit në 10 vjet. Me kry punët më shpejt.